personally dhe me qëmje ferë dhe në emisionin Pena e Shkodrës. Faleminderit që jeni me mua të shtunave, është një refren që nuk do të mungoj. Faleminderit që jeni me mua të shtunave. Si që shihni, kemi një studio plot. Duat ju përshëndes të gjithë realisht ndjekësit në valet 92 MHz Radio Shkodrës në këto ditë shumë të nxehta kuriku, por edhe ndjekësit në kanalin televiziv të Radio Shkodrës, por disha ta fillojmë njëherë sepse kam një turm njerëzish në studio, njerëzish të bukur, të cilët kanë sjell diçka të veçantë në kishën e Shënëmërisë, pothuajse në vaun e Dejës. Ne kemi sjell dasmën e Gjergj Kastriotit. Dhe unë sot të ftuar në studio kam organizatorët, kam aktorët që kanë luajtur këtë pjesë, që i cila ishte një mbrëmje mrekullueshme dhe na përcolli mjaft emocion. Bona Mulej Luka, faleminderit që i sot me mua në studio, një nga organizatorët kryesorë të këtij eventi të mrekullueshëm, kësaj po themi skene, por nuk ishte thjesht një skenë, ishte me të vërtetë diçka e jashtëzakonshme. Dhe tjetër e ftuar në studio kemi edhe zonjën Leonora Pringash, drejtoresha e shkollës së Hajmelit. Gjithashtu do kaloj disi edhe tek aktorët. Më fal bona për një moment vetëm. Është Antonio Pietraj, aktori kryesor, Gjergj Kastrioti dhe Alicia Zeka, është Donika jone famshme. Gjithashtu kemi edhe Giulio Luca, një nga aktorët, keni luajtur rolin e Jezusit tek Ulla Kryqit që kemi realizuar në nënshat. E di, po këtë në këtë vend është luajtur roli një princi që ishte prezant. Roli i princit i cili krijonte pak mishmash aty. Do flasim pastaj, diskutojmë. Bona, keni organizuar një diçka me të vërtetë të bukur. Kisha një dyshim sikur dasma e Skënderbeut është zhvilluar në Ardenic, dhe nuk e di pse kisha këtë, jo këtë dyshim, për mbas e këshu në athojnë edhe në histori. Dhe të sillësht të kisha Shënëmëris, aty kuptova se ishte zhvilluar të kisha Shënëmëris realisht. Ishte diçka angazhim të e prej malë për të sillë dhe këto. Së pari mirë së gjitha, ju edhe gjithë teleshikusit e RTS Shkodrës, nuk është hera parë që vinë këtë radio televizion, sot jam në një, sot absolutisht jo, absolutisht jo, sot jemi në një rang tjetër, do e filloj që në fillesat e kësaj gjeje të madhe do e quaj. Gjenezën, apo gjë e madhe, apo të afër. Ka qenë problem edhe të ne në momentin që do prezentohej, e ju vu drama me titull kjo, skena me titull kjo, thasha ka mundësi të ishë një gjithë titull Dasma e Skënderbeut, i ka gjitha brënda sepse është diçka shumë e madhe për t'i vu ne diçka më, sepse nuk është drama. Jo, ishte live, po ishte në ambientet ku vërtet ka ndodhë në gjarja, kështu që është një skenë e bukur, por që nuk ka nevoj për ti vu asiloj gjaje për para është Dasma Skënderbeut edhe flet vetë, nuk ka nevoj për diçka tjetër. Do fillojët e pjesa organizimit, duke qenë që gjenezën e gjitha kjo, u hodhë në Vjenë, në Austri, nga dy hulumtues të figurës e Gjergj Kastriotit, që ishte Dom Nixon dhe Nik Krasniqi. Një vizit bashkisë tonë, të di një delegacionit bashkisë tonë atje, u diskutua kjo pse nuk vendoset në skenë diçka, pse nuk bëhet diçka për atë kishë, pse nuk bëhet diçka për ta ditë mbar publiku, që atë vërtet ka shkurërzu Gjergj Kastrioti. Me të këthyër, ishte takimi i këti delegacioni me kryetarën e bashkisë Vaudenës me zotin Kristian Shkreli, që e priti me shumë dashamirësi dhe ishte mbështetja kryesore. Përveç mbështetjes kryesore, ai është shumë i pritës dhe me të vërtet një nga ata njerëzit i cili ka qenë një shtyllë fort për organizimin e kësaj dasme. Është vërtet. U mbështet nga gjithë, pastaj pasi u shkopsit të gjitha, u takuam në tavolinë ku më ushtruam, bunë merr përsipër për ta bërë. Domthonë un jam e treta e gjithë kësaj, por që aty vazhdoi pastaj pjesa organizimit, ishte Altina Andrekaj, Petrit Behari, dy personat e parë që u takuan në Vjenë dhe e sollën në vaun e Dejës për ne. Filluam me përzgjedhjen e aktorve, të stafit, të trupës, të gjithë kësaj që ishte. Do kaloj, nëse mbase mund të diskutoj me vonë se cili aktor, te ka jo pse tek ne, pse të Ardenic, aktu edhe atje, apo e ka hapur këtë diskutim dasma e Skënderbeut, në Ardenic, apo të kisha Shënëmëris në Danjë. Jemi njerëzit më të paqë që egzistojnë në botë, nuk deshëm të i marrim dasme në Ardenicës, në fakt në zonën tonë është diskutu, edhe është, si pas fakteve historike, është bërë celebrimi fetar, jo dasma e plot, me gjithë dhe ne sullëm gjithë dasme, duke i mshuar pa. Sepse mund këtë, ne nuk e dim sa ka zgjatë, flitet që ka zgjatë 3 ditë si pas në veprën e Marin Barletit, në ato 3 ditë
është zgjedhur dhe celebrimi fetar që zgjodhi ta bënte në kishën e Valders. Ne nuk kemi vetëm një ditë për të marrë. Jo, ne kemi shumë ditë tashmë tepër një princ si Gjergj Kastrioti. Pse u zgjodh në Basel ose pse ne mshojmë këtë fakt se mund të jetë bërë në atë kishë? Sepse kisha e Valders ishte një kishë stilit gotik roman, ndër më të bukura që ekzistonin në Europë. Ishte dy kisha në Europë, ishte kjo dhe Skënderbeu patjetër që do të zgjidhte më të bukurën për të vënë kuror. Nuk është edhe në një zonë ku ishte vala e nxehtë, siç i themi, sepse Venediku në atë kohë shtrihej deri në Shkodër, Valdes ndodhej mes mirëditës, Lezhës, Shkodrës, Kosovës, sepse ishte vau pika ku kalonin karavanet nga Venediku deri në zonën e Kosovës, kështu që janë shumë arsye të tjera që do t'i shpjegojnë historiantun deri këtu, sepse nuk duhet hap teza që më vonë duhet ti mbroj edhe nuk. Një pyetje për Zyshnorën, fal që po ju drejtohem Zyshnorën, faleminderit shumë që jeni sot me mua në studio. E di që keni organizuar të gjitha ata të rinj, të cilët kërcyen, të cilët morën pjesë, keni bërë një pjesë të organizimit edhe ju. Ishte vështirë të gjej të rinj të mobilizoje në këtë dasëm të madh. Ishte një dasëm ku na ftuat ju ne pastaj. Dhe ne erdhëm dhe shijuam pa fund. Nora ka qenë edhe pjesë e kasës aktorëve, sepse kishte rolin e Dafinës në dasëm. Ja, unë nuk e dija këtë. Atëherë faleminderit prej zemrës që jam pjesë këto. Kur në thabuna, unë nuk naqa pavarësisht punëve që kina, dhe më thanë, përsa i përket dasmes. Ne i pakalojmë dasmes mas dasmes. Në fakt, unë e kam pasion artin, kulturën, trashëgimin kulturore dhe kena ba aktivitete pa fund në shkollën tonë, si që kanë drejtoresha e shkollës Hajmel, pa. Zhvilloni shumë aktivitete të ndryshme. Po, është realizu dasmes dhe adrimore në 2016, njerë se fillim bile kam pas zotë shpijet Gjulion, dhe mësa në 2022 që mori për masa shumë të mëdhaja, me ahingji rrugët të krejt me dasmor që ishin zonësit tonë, të mrekullushem, që unë i falenëroj. Duhet keni gisht edhe të kë organizimi që bëhet në fund vit për Krishtlindje, për Betlemin, që bëhet në Hejmel. Pa, pa tjetër, në pjesë komplet në rritin e tonë, banorët e Hejmelit, të cilët e kanë përqafu shumë këtë iniciativë të mrekullushme. Trint është për t'i falenderuar dhe momentin do më thonë që më kanë thirë në tavolin, Bona e Altina, që ka kënë Entella, kësho, ka kënë një mrekulli, kam thonë një vajzë, eri, ka që përkushtim, mi shku gjanat për mrekulli, iniciativa do më thonë që kishin ardhë prej vizit vjenës, do më thonë, edhe përqafu këtë që tha edhe Bona, do më thonë. Ishim të në gotëshëm, për zgjollëm aktartë, Aleksin, kingën tonë, Antonion, që ka lëjtë, Rozeta. Aleksi ha bukur me një interpretim tjerë zakonë, shumë, unë e kam shiju shumë interpretimin, po shijuja dhe nusërimi. Fantastike. Ishte i mrekullueshëm realisht, një nusërim si që ka hije nuseve. Shumë e bukur. Me të vërtet një interpretim shumë i veçantë. Si janë fëmijët kur mobilizohen në të tilla ngjarje, e përjetojnë? Absolutisht, është një mrekulli për ta. Edhe është për të çudit, ishim në një aktivitet domethënë lesh, na thirrën për në Prishtinë. Fëmijët, mësuesi Nora dhe në më shku se tash është koha, nuk është në kuptimin e asaj, vrem me shku atje. Mrekullueshëm. Janë të motivuam edhe prindët e tyre, domethënë mi lën fit me shumë kënaqësi. Edhe interpretojnë shumë bukur. E vëri që në shkollën tuaj organizohen her pas herë gjëra të ndryshme. E keni marrë përsipër që cilni pjesë copsa nga historia, nga trashëgimia kulturore? Po, absolutisht po. Na kena edhe një muzej të vogël në shkollë që është bë kohë mas kohet, ki për asysh, me iniciativen tonë, të fmive, të prindve, e kështu më rrë. Vizitohet këtë muzej, ose është i hapur për turistët, për vizitohet? Ja, ashtu nuk e kena qua që gjatë, si më thonë, po. Ashtë muzej i shkollës. Nuk e keni menua që gjatë, por nuk e di pse duhet ta keni si shkëndi këtë fjallën time. Po, shumë. Sepse për të ardhur diri të kisha e shënë mëris, let jetë edhe pjesë e kësaj, e këti turi edhe muzeu i shkollës të i duhet ishte shumë e bukur realisht. Po, fantastike sa ba dhe prit durve të fmive, se e këna manë që se këna marë i ark, janë kënë të prishë në lullet komplet, se ashtë ark që në vjeqara ma tepër, mirë po fmit mi kanë pikturu, vajza, do më thanë. Po e marrë pak mikrofonin, faleminderit, do këthejemi sërish të bashku, unë duhet ja kaloj disi
Po doja të dunika, po po i shkoj Gjergjit deri te kuafër. Një rol me të vërtetë i hijshëm, por që ti ishe futur në rrobat e Gjergj Kastreutit dhe me të vërtetë që po ja dilje mban të ishe Gjergj Kastreuti, ishte ndopak e vështirë? Jo ndopak, por shumë e vështirë. Në fakt ajo që duhet me falëndëru në këtë rast është Margheriti, Bona, Altina, por edhe kryesorin që në alla mështetin matë malë, ditën e parë të prova, që është kryetari i bashkisë, që ka arë ditën e parë, alla aty kena marë qëtësin matë malë, që është aty masë andaj kena vazhdu detyrimisht moral, me u fut në rol edhe me e ba, se kur ta beson dikush diçka, duhet. Antonio, është roli jot i parë apo i disati rol? Më duket se ke disa role të ndryshme. Unë jam në qendër kulturore të fëmijëve të Vaudesit, qysh i vogël, por ka disa vite që qendra nuk është funksionale, por unë aty jam rrit, por rol kryesor ishte ky. Roli kryesor nuk kisha pas ndonjëherë gjatë eksperiencës time në rol. Si është ajo pjesa e memorizimit të frazave edhe pjesëve që do të thuash? Është ndopak e vështirë për ti memorizuar? Është e vështirë, por kena pas dy profesorë shumë fantastik, si që është Valbona që e kena këto, dhe Margheritin. Apo si ju ka qëndruar, herë para, herë prapa. Të nesëmen që ka, Antonio kishte të mësu me pjesën, thjesht do të mëson të pjesën e interpretimit, që nuk ishte ishte jashtë rolit, nuk është se kena pas gjithat vështirësi me të, me gjithë se shpesh i kena bërtit, edhe në fund bënim na falni që kena bërtit, për të bërtasim prap nesër, se ishte koha shumë e shkurtër, nuk kishim kohë për t'ju dhanë kaq ditë keni për të mësu tekstin, kaq ishte shumë e shkurtër, edhe na falenderoj Antonio, po pa vazhdu hala me vajzën e me këshu, duhet me i falenderu pa fund këta dje me vajza që kanë privu pushimet e tyne, që ishte gjitha jo vapet mërshme, që nuk mungonin në asë një moment, asë një për i tyre, edhe ishte ajo në ndjesa 1 milion shekura ta kishin një provim, nështë ta për të dhënë, sepse ishte pa maru hala se zonët e krejt. Absolutisht. Kërkojmë falje nesër, se zdo jemi me kësho, sështë problem, dhe dhënë ata qëtësosh, në athu se ishte të i, ka shenë një korekci e jërë zakonshme, që ka shumë tanë këte që kena, se cili për i tyne, edhe ata që nuk nodhen këtu. Kjo është gjë fantastike. Aleksia, faleminderit që jeni në studio edhe një herë, dashën. Të drejtoj pak mikrofonin, por mbaj edhe vetë. Aleksia, ajo gjëja e mrekullueshme ishte butësia jote, që unë po të mbyllja syt ishte Donika e vërtet. Ose ajo aktoria që duan Donikën, qysh tek filmi Skënderbeut. Si ishte të hyje në rrobat e Donikës edhe të luajë një rol të tillë? Ishte diçka shumë e bukur. Por ishte një përgjegjësi shumë e madhe. Odete Milan rëndësinë atij roli, sepse rol kryesor. Odete Milan rëndësinë dhe peshën, edhe kur beson diçka se do ta bësh, e bën me të vërtetë. E kishe ndonjëherë dyshimin që a thu unë do di, ti them disa gjëra? Në fillim po, pastaj e mësova. E ke ushtruar më përpara me kën me interpretu në role të ndryshme? Jo. Ajo është hera e parë. Mendon se do të japin një kapërcim të diku tjetër në shkollën tënde ose në rrugën tënde të jetës, mbase te aktrimi, sepse me të vërtetë interpretimi ishte e mrekullueshme. Recitu të shkollë dhe e kam pas njëse 2 herë. Në festivalin e Gjirokatrës dhe në te gura popullore. Nëse qytetarë. Mendon njëherë që të ndjekësh aktrimin? Po. Në basë edhe si shkollë dhe si profesion të ndin të dytë, sepse do t'ishte diçka me të vërtetë mrekullueshme. Po dalin edhe pak prej rolit, se gjithmonë vetëm nuse. Pas kan kërkesa me që dash kan që të mos jesh vetëm nuse. Po në qëfar rolit të shiron të shosh, Antonio? Ja, do t'a shu diçka për Aleksa, në ditën e parë kur vjen Aleksa, kështu e butë, si shësht, nuk është vetëm në rol, nuk është vetëm kështu gjithë jetën. Aleksa janë dy motra Binjak, është edhe Rozeta, që ne kemi pas të konkurset e letërsis, që ka marrë dhe shmi me një vajzë artiste,
Por kur erdhi ditën e parë që e lexonte vetëm atë pjesën kështu, sikur e lexohet një pjesë, domthonë kanë qenë për çdo fjalë sa vazhdonte ndalo, nuk është mirë. Ndërkohë që japim emisionin e kemi edhe të ilustruar me foto nga ngjarja e cila ndolli atë në kishën e Shënmërisë dhe tashmë kemi edhe çiftin Gjergj Kastriotin dhe Donikën, të cilët hyjnë me kal drejt oborrit të kishës dhe drejt vendit ku do bëhet martesa. Ishte një diçka e mirëmendshme, ishin çështë rruga bona që bëhet hyrja, ishin të vendosur flamujt e principatave. Dhe kjo ishte me të vërtetë diçka shumë emocionuese. Kujt ishte ideja e kësaj? Apo ishte ndoshta edhe thjesht pjesë e marrur nga filmi Skënderbeu? Apo diçka dhe inskenume? Jena mënuar në detajet, me shënru detajet duke qenë se thash edhe her faktet historike janë të vakta për çfarë lloj ngjarje është e hershme dhe ne nuk merrim përsipër, sepse nëse do zgjatej më shumë do merreshin historian që të marrin përgjegjësinë çdo fjalë që do shkruajnë skenar. Përderisa nuk kishim kohë për ta bërë këtë, ishte gjithë skenari i përgatitur prej nesh dhe jena mënuar me luftu më tepër me këto gjanat e vogla, me detajet, për te i skenarit, për ta inskenu, që mos kene nevoj disa, nuk kene nevoj me full ka i herë, sepse tishe skenat e gjithë shka. Vendi që ne nuk e dinim asne që do duke jashtë bukur, kur dolin, ishin ata ushtarët me heshtë të ndyant, flamujt, edhe nga mas ishte një shkam që shkami në Vaudes, që ty të jepa të pamjen, si kur është vërtet një pamje shumë e hershme. Ushtarët, sepse po i shot tani në ekran, ushtarët me heshta, është ideja kryetarit bashkisë, sepse ka hy ushtarët me heshta dhe kënga trim bitrimat, janë sjelljet e tia, që në momentin e parë i dua, që në fakt gjatës, nga që ishim ashtë frustum, gjithë që nuk e kishim menu, për që ishte detaj. Kënga ishte me të vërtet më rastlanse, dhe personi që e kënote me një her live, ishte me të vërtet të i për ndjeshme, pjesa zani ti, kumbus të i për bukar. Si u prit nga publiku i Gjan? E di se nga publiku që ishim pranishëm ne e shijum pa fund. Por nduat feedbackun që keni marrë ju më pas edhe nga të tjerët, pa diskutim përveç atyre që ishin pranishëm. Ku e dallon një trup amatore nga një trup profesioniste? Në fakt ne mendojmë se janë disa, ne dim, trupa profesioniste janë njerëz që kanë luajtur disa role, që janë tashmë profesionist, nuk janë më për herën e parë. Në fakt unë kam shujt trup profesioniste në faktin që në momentin që ne kemi marru, kemi gjetë defektet tona që në atë moment. Këtu kjo ishte defekt, kjo ishte defekt dhe në momentin kur ti pranon defektet e tua, kur ti e din se qa ka shku mirë dhe qa nuk fluturon në atë se ne arritëm me ban një diçka dhe të shi do fillojmë kërcejmë, jena ullë kjo gja që na u duken se ishin ashtë shumë gjana, që në fakt kur morëm opinionet e tjera ishin shumë më pak, sepse i dinim ne se qa mund të ketë shku diçka kesh, jo publiku i gjanë që e kishte pa. Pritja që ju ban, jo vetëm për i masës aty, duke shenë një bashki e vogël ku janë gjeta shumë njerëz, tëftuarit e shumë që ishin, televizionet që morën pjesë, mediat, ftesa që në ardhë nga mediat, ishte pashaporta ma mirë për të regu që kemi ba një dishka të bukur. A ka mangësi pa tjetër që ka, sepse thash në moment, edhe të nesëm nëse do e vinim prap në skenë, do kishte prap disa detaje që ne do i regulonim, por thëmë se kemi ba matë mirën e mundshme që mund të bahet. Thash edhe herë, ka qenë përgjësia, korektësia e të gjithë aktorve, se cilit, përmendëm Aleksën pare, nërshimi Aleksës për 24 orë që e është dhënë teksti me gjithë kritika që i kena bëtë, të nesër me mendoj se Aleksa ka në një mujë të mësu, edhe ka armas një mujë, jo vetëm 24 orë. Jena mahni sa ne në gjënim që ka nëllë me vajzen që e soli në gjithë kritika që ne kishim bëtë, ku është pauza, ku është presja, ku do më thënë të gjithë suspansa që nëllë një gjatë dialogot saj me Gjergjin, të nesër me nishin gjitha të realizuar, pas të ka pas që do që ti ngarkoj e tjetër Aleksës, menja ishte atje nuk qalonte në asë një fjalë të vetme. Pjesa tjetër, po kërkoni në princat, për gjithë ata princat që kanë nga një batut, për shërë një batut sa gjithë të princi për e shumë. Edhe Julios kishte nevoj, në momentin që erdhe Julio, për kush e shenë, nuk ka nevoj të apysa a ke lujt në rol, a dhe me lujt në rol, sepse është artist që shenë pamin e parë që e shenë, pas taj e folur ati batutat e ti që ti leje, unë të kisha një trup profesioniste, do të akaleje me trampolin të trupa profesioniste për gjithat e që Julio ishte. Julio, faleminderit që e në studio, du të me thanë, sepse të shmo të alosh mikrofonin direkt. Para se të interpretosh Jezu Krishtin, më tha, më duket? Po, që është të play. Edhe të shmallë një princ i cili ishte gogja, kishte gogja rol të koplaviton, i edhe fotograf? Po, fotograf dhe designer. Dhe designer. Një kjo trampolin drejt aktorit, apo janë të gjitha pasionet hobetuja?
më shumë janë pasione dhe pjesë angazhimeve që ne bëjmë në Heimel për çdo aktivitet që organizojmë. Dhe është gjithmonë kënaqësi që marrim pjesë, domethënë sjon edhe shumë të ri, sepse shumë edhe disa të tjerë që ishin tek dasmë ishin nga Heimeli. Është një disa më mallë në Heimelit me sa kanë bërë ajona. Ishin sepse të shoqë se kishin lut edhe më përpara, kishin vund skenën, ishin më afër asaj se çfarë donim bënim. Ishte një bashkëpunim i bukur, sepse ishte hera parë që bashkëpunoj me Valbonën, që kur më tha si ftesë, kam pritë me shumë qef, ndërsa me Margeritin ishte, kisha kohë gjatë, sepse ma të njëmë, dhe ishte shumë e letë për shtatja dhe pjesa regjisë me të, sepse me të kisha shumë kohë që edhe punoja, dhe ishte ma letë për shtatja në skenë. Midis dy të dyjave, për shembull Betlehemit, sepse ti luan një zukrin tek Betlehemi. Jo, është tek Udha e tek Udha e Kryqit. Okej, tek Udha e Kryqit, më iku nga mendja. Po tek Betlehemi, ke një Betlehemi janë nga ato organizatorë që realizojnë pjesën e Betlehemit. Pastaj pjesat kryesore që është Margeriti që është. Cila kishte peshën më të madhe? Te Jezu Krishti tek Udha e Kryqit apo kjo pjesa e princit tek dasma e Skënderbeut? Edhe cila ishte mbase ndoshta edhe fort më për zemër tek Giulio? Atëherë, si projektet e dyja janë shumë serioze dhe i kam pritë me shumë seriozitet për t'i realizuar. Ndërsa ndoshta mund ta veçoj pak pjesën. Ajo ndërhymja jote e princit ishte jashtëzakonshme, edhe të ngjallte atë me një herë atë skenën e Skënderbeut, atyre princave që fillojnë të gëlojnë me biseda shpotitse. Sepse ai ishte roli një princi, më thonë za pak negativ që fliste gjithmonë në sytë e Skënderbeut dhe nuk donte që ta ndigjonte. Dhe ishte rol pak a shumë me spec, nëse mund ta them shumë. Por ndoshta ato janë rolet më vështira, besa të paktën më vështira, më po pak të dëshiruara. E kam gjetë veten mirë. Tek pjesa bashkëpunimit me Valbonën dhe me Ritin ishte diçka e bukur që e ke gjetur. Arritam jo për shtatë rolit. Do të ndryshoje emrin Antonio, do ta marrësh nga Antonio në Gjergj se faktesh edhe kur ndina emër tjetër në rrugë që thrasin Gjergjën e kësaj kryt në fund drejtë. Ka shumë një ofër tash bëhe emri Gjergje. Është emri i dytë që do ta marr. Përgjithësia, më njëherë dasma u dukë se erdhi bukur, nusja ishte shumë e bukur, por Antonio kishte midis një personi që merr një nuse edhe një prisi që duhet me kenë prisë para dasmorëve. Ku e gjitë e forcen me dalë deri të ky personazh, me pas edhe atë hijen e prisit, atë seriozitetin e Gjergjit, por duke na shkalu edhe pjesën e nuses, si arritë dhe t'ja dalësh kësaj? Besoj që përveç pasionit, ishte edhe ndihma e organizatorëve. Ishte ndihma e organizatorëve që nuk do të më amohu asnjëherë, në të thonë drejtën. Janë është ndikimi i madh te na. E kuptoj që ju pas kanë qëndruar goxha mirë mbi kokë. Po na, une para se me shku tek pjesa e që i keni qëndruar mbi kokë pa diskutim, me pas që keni vlerësuar detajet dhe pjesët të cilat ju keni menduar se nuk kanë shkuar mirë. Por një grup i cili ulet edhe vlerëson se si ka shkuar ngjarja ose si ka shkuar eventi dhe nxjerr ato anë të tija pozitive dhe negative, mendoj që kanë plane të tjera në kokë, ka organizime të tjera në kokë dhe presin më të mirën prej këtyre. Ka diçka tjetër që do vendoset, po mbase në atë vend, në ato borë, ose në Heimel, ose në Vaudej, se të paktën në shofë që aty zhvillohen të shmanga më të ndryshmet. Absolutisht po. Dasma Skënderbeut e erdhi mës hapjes turizmit, që u dasma e Zadrims, se ne kena dasma shumë. E kemi fillu me dasmen e Zadrims. Nejna me shumë dasma. Është vit dasma shkybuna, po hajde. Është vit dasma, se është vit aktivitetesh, por nëse aktivitetet turistike ose hapja turizmit ishte për aktivitetet kulturore, për resurset, për kulturën e zonës, kjo nuk ishte vetëm një aktivitet kulturor, ishte një histori e tana, për shumë e shumë njerëz që nuk e dinin se kjo kishë ekzistonte, për shumë njerëz që nuk e dinin se si për asaj kishë është një kala. Është një zonë me shumë resurse historike, sa unë doja me shpirt që njerëzit t'i dinin edhe këto, sepse do ishte një turizëm 12 vjeçar, nuk do ishte vetëm turizmi veror, që është turizmi turistët për vendet e bukura, për destinacionet e bukura që Vaudejsi ka. Unë mendoj që Vaudejsi t'i ofron të gjitha realisht. Patjetër që malin, liçenin, fushën dhe tashmë pikat e tij turistike nuk është pak. Në këto momente, të paktën deri tash që janë gjithë pjesët që mungojnë te kjo dasëm, unë mendoj se nëse ishte një dasëm, edhe e themi kështu dasëm shpejt e shpejt,
do punohesh e vitin tjetër mos jetë një thjesht një dasëm, të jetë një dasëm, një dasëm e madhe. Patjetër këtë faktin, kjo është si ide që të jetë një traditë, bëhet fest lokale, si thon kjo dasëm që të shfaqet çdo vit, por që të jetë edhe më e bukur, që të jetë edhe më me shumë ftesa, sepse ne shohim pse nuk uftuan krushqit nga Vlora, pse nuk erdhi një grup nga Vlora, pse nuk erdhi nga grup në... Ne kishim në rreshtin e parë kush e ka pa, kush ishin gjithë ata të ftuar. Pa, këtë ndisin humor, ishin... gjithmonë te krushqit i hamca, nuk ka. Do të jo, ishte aktivitet që ne kishim marrë përsipër ta shfaqim në mënyrën tonë më të mirë të mundshme. Edhe ishte një narkis, ishte hera e parë ka disa gjëra. Rol kush e ka aktorët, organizatorët, ne që ishim aty, Markeritin se e përmendën si emër, por që nuk e tham që është regjizori i Betlehemit bashkë me Julian, që është regjizori i asaj të Jezusit, që unë e mora në momentin e parë kur mu sugjeru, e mora për të ardhur me na ndihmu një diçka, por pastaj ndihmum ne atë, sepse në lojën e aktorëve ka qenë ai që në çdo sekond e kthente në lo këtu, interpretonte vetë, largohej sa larg do të jetë publiku për ta absolutisht secili prej tyre ka dorën e rritit vume në pjesën e interpretimit, përveç së korrekcisë që rritin do e gjenim 10 minuta përpara çdo ditë atje. Atëherë nuk mund quhen aktor amator, sepse ata janë të drejtuar nga një person i cili merr tashmë aktor. Kur mbaroi, domethënë atë që po fillonte shfaqja rriti thotë ëndra ime ka qenë më bë aktor, nuk e di se si janë ëndrat në shkurti ke realizu 3 ëndra, sepse ishte treta e merte pjesë duke e vu, ka interpretu tek Beslidhja Lirë që u bë me 2 mars aktiviteti i madh rolin kryesor atje, pra ai është aktor, pavarësisht se nuk don me nuk don me pranun modestinë e tij, kështu që ka qenë, por ishte përgjegjësi e madhe. Nganjëherë ne marrim përsipër sepse unë ti e di me organizimet që merren në fushën e letërsisë që ne kena bë, e merr ti përsipër, don me çu deri në fund, po don me e bë, është Ariol, është e bon, s'do dona me ditë si na del me sfidu veten. Kjo nuk ishte vetëm me sfidu veten. Kjo ishte një detyrë që ishte ngarku, ne dinim që do vinte një delegacion nga Austria për ta pa atë ide që ato kishin hell. Ne dinim që do vinte një grup nga bashkia për të pa atë që na kishin besu. Pra ishim mes dy përveç përgjegjësisë tonë që ishte ambasador të ftuar. Po, ishte ambasadori i Brazilit, ispanski, është përfaqësues nga kultura BE-s, një zonjë nga italiana, po ishte ambasadori i Kosovës, ishte përfaqësuesi i pakicave shqiptare në Malin e Zi, e shumë personalitete tjera që nuk duhet personalitete dhe e vlerësuan jashtë masës. Nuk duhet të veçoj as pjesën e figurave shkodrane që do doja të veçoja me shpirt të një profesor Primo Shllakun, edhe për tan suportin që na dha jo vetëm aty, por edhe me mbrojtjen që bënte në thojza nga pas, sepse le të shohim anën e mirë, pastaj le të vazhdojmë me kritikat, me gjithë dëshirën e tij për të qenë krahnesh në profesor Primo në rastin tjetër. Ne përshëndesim sepse në të tilla raste edhe është shumë pozitiv për çdo event që zhvillohet, për çdo ngjarje që zhvillohet dhe për çdo ngjarje të cila ka një peshë historike. Po, është Domniku Gjini, të cilët ne ju drejtuam momentin kur do bëhet ceremonia fetare. Na duhej një person që ta dinte historinë, të hartonim atë pjesën e ceremonisë që ishte dhënë natë bashkë me ne në shfaqje, e shumë tjerë se nuk Vlora Ademin, miken tonë që erdhi në një rol tjetër të diplomatës kulturore, por që është mikja jone e kahershme. Kështu që të gjithë ato erdhi dhe me një fjalim të saj të jetë delikat. Absolutisht, po Rudina e Kodit ishin shumë personazhe në atë, ishit edhe i parë. Ne kemi menduar, ne kemi tashmë mjaft vepra të Koliçit, Migjenit, mund të vënë në skenë, nuk mund të them të Mitroshkutej. A keni menduar ndonjëherë se aty është një vend që ti mundesh të realizosh të tillë, apo të marrësh nga autor tan të famshëm? Kur kena pa ditë dosje. Sidomos Koliçi ka mjaft nga të tregimet e tij të jashtëzakonshme. Un isha duke menduar Koliçin nga relievi edhe nga mënyra e tij e përshkrimit, i përshtatet shumë edhe vendit tregimet e tij realisht. Ne morëm veprën më të madhe, ngjarjen më të madhe me botë parën për sfidu veten që ne mundemi ndoshta me bëdhë këto tjera të mëvon. Asnjë nuk e ka atë që ky ka më pak rëndësi, ky ka më shumë rëndësi, por unë mendoj se dasma e Skënderbeut që ka qenë më pak e detajuar edhe në veprën e Barletit është, nuk është as e detajuar sa gjithë ngjarjet e tjera. Ngjarjet e Koliçit që e merr me pandryshu asnjë rresh, ne kena një personalitet në zonën tonë që është Martin Samaj, që i përket
bashkisë tonë që ne unë shpresoj që shpejti me gjithë ato që të kenë mundësi. Kaç lokalizëm, nuk kena, do me thënë thjesht bashkisë. Jo, jo, do të thotë jena tu mundu me bë një thash me hartu një pasaportë shumë të bukur të Vaudensit në këtë moment. E kam gjetë kudo që kena shku, thash e kam deklaruar në një intervistë tjetër. Ne i marrim metropolën si qytetërimet mëdhaja. Ne nuk kena një vend as i madh sa të kena metropolë dhe të kena zona rurale dhe të kena zona të thella ku duhet pak më shumë rëndësi këtu, pak më pak rëndësi atje, pak më pak. Nëse një zonë ka gjithë këto resurse që mund të ketë ndoshta sa 2-3 metropole të mëdha që mund të jenë bashki të mëdha që mund të jenë në Shqipëri, jeni ato mundumë të janë një zë lokalist në radhë të parë, pastaj për të ftuar edhe shumë e shumë të tjerë. Në këtë moment fakt jeni ato marr me këtë dasëm duke shpresuar që në bisedat që po bëhen në ofertat këto dasëm të vazhdojnë turneun e saj për të vënë skenë edhe në shumë vende brenda dhe jashtë. Nuk po përmendim përderisa nuk e kenë ndër shkruar përfundimisht se ku do jepen, por që është në bisedim e sipër për të dhënë edhe jashtë Shqipërisë. Uroj që të keni këtë këmbën e mbarë dhe të marrni kështu, e themi në shkollën e Rrshan, edhe të shkoni kudo me këtë dasëm sepse do të ishte një profesi me të vërtetë e jashtëzakonshme. Veprën e baletit, me dasmën e Skënderbeut nuk do të ishte profesi më e bukur. Zyshnora, tashmë drejtoresha një shkolle në Hemel, por nga një anë duket si një zonë e vogël, por mendoj që keni një punë shumë të madhe. Është vërtet. Me pozicionin, me të thënë drejtën, zëvendës drejtore kam kanë qysh natë të tetën, në fakt po. Jo, nuk e doja në fillim, po erdhën kushtet ashtu e përgjithësi. Kemi ende përgjithësi, po gjithsesi kena bashkëpunimin e kemi ende të rinj që ndjekin shkollën. Absolutisht. Kemi mangësi sepse nga që po përballemi me këto problematika të fundit që ikin të rinj nga po ikin tashmë nga shkollat e qytetit, kudo. Jo, po, e qartë. Ashtë kjo pjesa e emigracionit, do më thonë e levizjes, po më përgjësit është me shikju si shkollë, 214 në zonë, s'kejna... Jeni shumë mirë. Jo, se jena shumë mirë, duhet edhe ma mirë, po... Kuja mirë. Nuk është keqë për një shkollë. Premtojnë fëmijët... Fëmijët janë të shtit, me full për fëmijët, fëmijët janë të mrekull. Sëmë po shohë që janë fëmijë që kanë kaluar në përdorën të ujse cili për i këtyre. Absolutisht, po janë talentum, dikush të arti e piktur, dikush të muzika, të kërcimi, të futboli, e kështu me rral, do më thani, kena fëmit talentum, edhe kena mështetjen edhe të prendve, do më thani, janë ardash. Qëfar mendojmë të premtojmë që mos t'i lëm të ikin nga këto, qoftë edhe nga Hajmeli vetë, ose nga Vaudajsi? Qëfar mendojmë se mund bëjmë për këta, a ka politika sociale, cilat mund të zbatojmë për këta fëmi? Ashtë e vërtet, me thani, po, është e vërtet. Unë kisha me thanë që përderi sa janë ka që dashamirë së të artit, arsim dashës, e kështu me rralë, duhet të shtime pas politika sociale, si që janë, për shumë, për pas i vëtër kulturet, me pas qendra multifunksionale, edhe për shkollën kisha me dashë një obartë që të bërë edhe ura fisiturës. Në Vaudajs keni shumë njërës të cilët kanë një potencial të jashtëzakonshëm shumë për të mbajtur këtë të rinj, dhe onë e kam përball një të tillë tashmë Bonën, dhe di që Bona e bën diçka të tillë dhe bën diçka të jashtëzakonshme, prandaj po e them si gjysëm fjalë që t'ju jap shkëndijat një pasnjëshme. Bonën që e kam njohë, domethënë, është kaq e përkushtuar, kaq e talentuar, domethënë, edhe te arti vet, por ta duhet me përmendën edhe kineman Verona që banën i tesh iniciativa, do më thonë, e Antonit, e Altins, do më thonë, po, Bona është gjithkon pjesë, do më thonë, e tona aktiviteteve që ka realizu. Unë nëroj që të kemi politika sociale cilat i mbështesin të rejtë, mas në largohen nga këta aktor që po thoni jo amator, dhe unë nuk im quaj amator, ma atë që kam parë me sytë e mi i quaj aktor të mrekullushëm, dhe pavarësi se nga një herë të jesh aktor duhet të ndjekësh një lloj studimi, një lloj shkolle, jeta është për para, se cili ka atë mundësin për të ndjekur edhe shkollën, por për të vazhduar pasionin. Gjysma e profesionit është pasioni dhe hobi, ajo dëshira që ke për ta shfaqur atë që dëshiron të bësh më mirë. Absolutisht, kur e bën punën me pasion, nuk të duket punë. Absolutisht. Po, është një fjalë ur talentet më të mira humbin nga të njëjtit kod. Do të thonë, këto bashkëpunimet janë një mrekulli me Bonën, me Altinën, me Ritin tonë që kena aty, kena pas bashkëpunime të vazhdueshme na. Sa herë që kena bë aktivitete. Sa për jush janë për në universitet këtë vit? Në përgjithësi, jo, këta e kanë mbaruar këta. Aleksia? Jo. Ti për
Endë në gjimnazë? Ashtë në gjimnazë. Oh, okay. Hë në vitin e tretë, këtë vetë? Në vitin e tretë, je maturë, si, këtë vetë, dhe më thanë. Po. Edhe pretendon të studiosh për? Për financë kontabilitet. Do me thënë po vike në Universitetin e Shkodrës? Po. Okej, okay, më vjen mirë që po do të kemi në Shkodrë të pak të në vitin tjetër. Nuk e arni, nuk e japim. Nuk e jepni, pa, e, ajo po vjen vetë. Do shi po, do vjen të Kluiq Gurakuqi. Dhe do të vi, Gjulio, ju ti dhe kish mërë më për të diskutim. Okej, okay, për? Për graphic designer. Graphic designer. E ushtron profesionin e graphic designer? Po, që është një profesion i cili të jep dhe mundësi ekonomike? Po, mund të them që është punësimi, domethënë. Është profesion i kërkuar. Shumica raste është momentalisht janë më të kërkuar atë. Po, është më të kërkuar. Momentalisht punoj më shumë me klient huaj sesa me shqiptar, por që ka treg pune. Okej, okay, ke një logo tënde pa diskutim? E ke krijuar një logo tënde që punon për graphic design? Po, po, po. Ka vite, domethënë, është viti 6 që punoj me grafikën. Dhe me klientët, po them më shumë ndërkombëtar sesa të Shqipërisë. Atëherë le t'i drejtojmë këta dëgjuesit dhe teleshikuesit. E kemi një graphic design, domethënë Giulio Lukaj, kështu që kuj dihet mbase kemi një klient që na shikon edhe. Ja, afro Giulio, faleminderit Giulio. Bonaun, të falem, jam shumë mirënjohëse që erdhe sot në studio, edhe që shpalosit të gjithë atë që keni bërë tashmë. Duroj shumë suksese dhe e di që do të vendosë gjëra të tjera të bukura. Do të bëni gjëra të tjera të bukura. Jam pothuajse sigurt për një gjë të tillë. Faleminderit Joliu për ftesën. Faleminderit të gjithëve për fjalë, sepse duke qenë se është puna e fundit që kena bërë, të përfshin edhe ngjana që thjesht ki thon një fjalë ose ke qenë e pranishme. Unë do t'i përgëzoj këta tri, jo vetëm për këtë rast që ishte, sepse përmendi pak Antonia Altina, vun kineman verore që edhe në Shkodrë di se nuk funksionon një kinema verore, vun Vane Des, me forcat e tyre, me mendimin e bashkisë, por këta dy nuk ka gjë më të bukur se sa ndyrët e institucioneve të kërsasin tri që e ka një plan. Shkodër kina kinema milenium. Edhe pa tjetër, kini kineman e madhe, jo, edhe nëjna të e ba kineman kështu milenium, nësi na Shkodër, nëjna copës Shkodër aty për te, edhe në këtë rast dhe falendrojmë Shkodrën që ishte atë natë aty dhe sot ne që nëjna një, se nuk kena që ndojmë, por absolutisht tja. Por që duhet një punë më e madhe me këta, jo vetëm shtetja e neshin atje, po e gjithë kujt për këta tri që janë vërtet talentum në zonat nërëshme, por që kërkoj një derë, një derë për të hapë dhe shpresoj që t'jen shumë ariola, t'jen shumë nora, t'jen shumë gra dhe burra që ju zgjasin dorën, pastaj do hecin vetë. Do të kisha dashur që të ishe ti diku në krye të disa gjërave që mban të rit, edhe të organizuar në të tilla ngjarje të bukura, por ama i kemi këtu në shtëpinë tonë. Jo, jashtë dyreve të Shqipërisë. Ishte fakti më i mirë, sepse nëna u tha që aktor do ishin vetëm nga zona jonë. Ashtu e kërkun kur kërku për të ba. E në momentin e parë ku do gjejmë aktor, se ti e din që nuk ke aktor. Aktorët janë i mendojmë në teatr i gjeni, aktorët i mendojmë në për teatr, në për krejt. Kështu që përderisa u gjetën për aq pak ditë ka qenë zgjedhja e parë këtë aktor, nuk ka ndryshuar rrugës, nuk ishte një kast që ti merri edhe t'ju bëje një provë, pastaj të ndryshoje, nuk është ndryshuar asnjëri prej tyre, nuk ka kërkuar asnjëri prej tyre me lanë në një moment që unë nuk mundem mia dal. Kështu që përderisa i morëm aty dhe shkuam në fund me këtë kast aktorsh, dje me vajza talentuar ka kudo, thjesht duhet dikush për t'ju zgjatur dorën edhe për t'i bërë. Edhe për t'i vënë duke deri. Patjetër që po, pastaj secili prej tyre zgjidh se çfarë do të bëjnë, por unë them se këta aktorë amatorë që ne kemi pas te kjo pjesë që është vu, nesër nuk do shuditesh nëse do ishin në skena të mëdha, sepse janë të jashtëzakonshëm. Ka një vullnet të dëshirë të jashtëzakonshme. Ju faleminderit të gjithëve që ishit me mua në studio. Faleminderit për kohën tuaj dhe në këtë vap të jashtëzakonshme që na dedikoni mësuesit. Ju kuptoj Antonio, jam mësuesit Antonio. Të dashur miq, ky ishte emisioni për këtë të shtunë. Uroj që të kaloni sa më bukur. Ju këshilloj që të ruani nga vapa, janë ditë përvoluese dhe do kalojmë pa diskutim. Për të gjithë ju, kalofshi bukur, pranë freskis, pranë për familjarve tuaj, pa diskutim. Edhe njëherë mos harroni të ndiqni valët 92 MHz të Radio Shkodrës, gjithashtu edhe kanalin RTSH të Shkodrës.